po dalin rinia, një po s'kam ku shkojnë. Edhe këtu nuk janë të pagu. Gjëna të ditën po për 300 euro. Po ka bëllin në 700 euro kur që. Kum punu 45 vjetë, kum punu i kom përvoj pune, i kom 170 euro. Që me bu me të? Edhe po më ne mujnë, mija ka bërë se s'kisha mu të kërka. Treti kam të po qërtu për 300 euro po në një vogli kamarjerë. Cili u konë momenti maj mirë që e mon me Anton jetën? Momentin kur në këthy për Macedonisë. Kur në këthy për Macedonisë, pëse keni shku atje? Në naqën shkijet, Elderën Kosovën krejtë edhe, u duhe me shkua. Ku shku ma tje në avdok që tjere në avon. Tjere? Po kur u këthyëm, dështoj krejtë. Këtë në një që ka dështuë. Pse? Pse të pëshirinia duhelen krejtë, punë nuk ka, që kja është, me dalë a shku me shkua. Po dalin rinia, po s'kam ku shkojnë. E shfar mendimi ki për rinin që po dalin? Edhe këtu nuk jenë të i pagu, me 300 euro nuk jenë të i pagu asë, gjëna të ndizën për nërë për 300 euro. Ke pag. Sa ishtë duf me kënë paga? Paga bëllin në 700 euro kur që. Kumë përnu 45 vjetë, kumë përnu i kumë përvoj pune, i kam 170 euro. Që me bu me të? Sa për mund është me a dalë? Edhe për më në mundë, mija ka pagë se s'kisha mund kërka. Ta shë e ka vitë të ndonjë dhe një jo, kje sa kur që heqë. Kur që sërë heqë. Kur që që më bëmë një dhe bili nërë 400 euro, bili penzijat, kumponua 45 vjetë, kumponua për shamëm 180 euro. Shu ku jem, ka ingjineru ku unë ka punu në kek, mërë e meni, ka mua 100 euro dhe që tash. Ku ke poti me kitë penzija, me kitë rruga. Nuk mund njëri me adonë, s'keve që që puna një mund të atë jashtët, edhe dhëmija për në ka pasë këtu, këj peqe ka mua më katastrofë kërejtë. A kini, mendon që ka me fitu zgjedhjet a vetë? I fitu në vetë, kam fitu kjo. Kush kishe do është ti me konë në qeveri? Asnjë heqë. Pse? Pse këta asnjë, këtë kanë dështu. Këtë kanë dështu, kanë të kishe vëtu të që ta shti? Që kishe mendu që punam për shtetin të? Asnjë heqë. Asnjë? Valoha, nuk di ka. Nuk di ka. Asë kryeministri aktual së të pëlqen? Që dhe kryeministri? Kush... Alvin Kurti. Po, asnjë së në pëlqen heqë. Heq, por këtu s'kam përnu më të rejme asë një heq. Por këtu s'kam përnu asë një heq, por kështë s'kam përnu për neve, jo për juve, jo. Së ne kum pas, po për juve kërkush nuk ka përnu heq. E djemë të tua, janë Kosovë, a janë jashtë? Jo, tre, unë treti kam të po, qërtu për 300 euro, po në një vogli kamarjerë. A me ndojnë me një vogli jashtë? E ka kry shkollën, po nënë për 300 euro. E sa më mundet mja dollë? Kur që jështë valoj, kur që jështë, që me kemi e bu me 300 euro? Ti bërë, që kemi e bu me 300 euro? A ka kërku me hinë punë drejtimin e vetë? Ka kërku të na onë, për bërë ka bërë këtë vetë një avshën përshkanë. Me të orë mundësia me ju dollë jashtë jem vetu, me dollë jashtë jem të duaj, i lejë? Jo, nuk, jo, nuk i lejë me dollë, a veç më thësë, nuk i lejë. Pse nuk i lejë me dollë? Se më dhe ime, ku me shku, me dikëm rritë. Nëse është po ka ma e mirë dhe ja vlejme. Hesh, nuk i lejë me shku, veç muzit, nuk i lejë me shku jashtë, ku me shku jashtë? Nuk i lejë. E leti qikën të përshën, nuk i lejë. Mu njëm ka shku në Gjermani, edhe ato, nuk di që shkoj se kësha lejë me shku. Nuk e jetë edhe atje.